Kërni shok misarët në Game Cost TV, unë jo me që poluim, s'poluim kur gjo iq, veç deshta mi u lajmru kështu njera me video, ka ara edhe s'kom full me juve diçka, se si pe boj një video po më ndërprejet, kom shumë probleme me shtepizin, edhe një video e kom bo Battlefield, po që aty ju kom thonë se kom probleme, po thash para se me postu qatë video, nesër nështë, mu isha me postu qatë video, e postoj, thom se po ma mirë që shtum drejt për drejt me juve me fol. Ju kërkoj falje se s'po muj me bo ka dy video ditjes s'po ma lejon që kjo shtepiz, nuk di që ako heq, veç tash duhet mi nëzirë kartelen grafike edhe me provu pa kartel grafike se procesorin e kontrolova mirë, kontrolova ramat mirë, po qëshim të punu po ndalet. Tash, një prej shtynve katërve është ose o procesori, ose rami, ose plaka, ose kartel grafika. Vjen keq që s'po muj me postu gameplay ka dy video në ditje, ma merë mendja se shumë shpejt ku me bu një shtepiz të mirë kështu, nuk po muj në diçka ekstra mirë veç sa me më kry pun, diçka ma mirë se qëto që e kom me marë, po thëmë kur është diçka, kur është gjendje tregullë, kjo e jemja shumë është e mirë, po që sa shkallo durët. Edhe veç po jem të këshyrë shtu gjithë sekund, apo nalet, aspo nalet, se veç dheza, që një 2 minuta o dhez, anë është ta bon me kry që të video me ta, këshyrë ju kërkoj fali që smuj mi u këthy përgjigje në komente, nuk po di as që po shruni se shpejt në duhet me dhez, me bo edit video dhe me bo upload qështu që se nuk po di as qa po shkruni, as nuk po di, as nuk e kom lidzu as të një koment, qështu që shumë shpejt qëto 2-3 dit ma mërmendja se e bëj një shtepiz të mirë dhe i krym qëto probleme njerë për njerë mujshim, ishala. Komentoni ju aty qërë qa pi u pëlqen, a pi u pëlqen që kjo Rocket League, kjo loja mu shumë po më pëlqen, është e mirë, vazhdojmë edhe me Resident Evil, vazhdojmë me krejt lojna edhe GTA, pak ma shumë qesim tona online, shkak që s'ko mujt me qitë GTA që të ditë ma shumë se ka pas probleme me servera, edhe nuk o mujt thjesh po hi, vetë aty më qitë kënë servera. Hin aty quick job me lypë farpune shpejt, më qitë ke opet vetë dika host, më bëjke kur kushe që nuk vike, di qka o ka bot veç në GTA, që të sende po ndodhi, nuk di pse a, qa kanë këta, hiq zdi, se për shambull serverat Battlefieldit janë shumë të mirë, Call of Duty i kanë serverat, po jo ashtu të mirë, Rocket League i ka serverat perfekt, që apo më pelqen mundesh me em gullë edhe të bo salta, FIFA 16 i ka edhe ajo i ka serverat bolë mirë, veç qështu që mës me ndonit diqka qërës po poston diqka video, veç deshta mi u lajmru se që kjo është arsyja se s'po qes video, une nuk di tash aku me muj që të video që jem të fol une me bo edit, se si po nëzirë që këj kompjuter jem po ndolit, me gjithë qef e kësha dhe gjithë të mba shpis një flak edhe e kësha gjuj qështu qem flak dhe të kalit krejt, se s'po më vynë më hëq, se veq e o kam bo nervoz, ta man sot jo mulli e kum bo një video shumë të mirë me Battlefield, pa më do më restartojke gjdo 10 minuta më restartojke, delke aty Skype, si e shlyva Skype-in, tash po më bon ka 15 minuta po punon, ka njere pe kap që ashtu po punon, ka njere s'po punon hëq, nuk di një farë smunje e ka kap, po provoj edhe tash pja heki që të kartel grafike në punov që ashtu dhe nëse punën mirë është, mos punov të peqojmë edhe njerët e mjeshtri, nëse s'mundet asë mjeshtri miran, në fije që të kompjuter lirisht burn, duhet me djegë. E shini Battlefieldin që akum bo një prej lojnave matë mira edhe që e kum lujtë, jo diçka me vrasi po me thikë. U konë edhe një lojë nata e thikave që e pataqit për Battlefield edhe aty e kum pa mytë një farë toneri, alos këtë toner, alos pja haroja emnin, se ka hongër që e thika shumë, po që ta shkrejt thuja ekipin e Battlefieldit i kumpre thik kundërshtar, edhe shumë ka pëlqyja dhe du me thonë videoja ku më konë bi 20 minuta në 3 pjesë, edhe ku mi u pëlqyja
kismet nesër e kom njet qatë loj me shti. Qështu që mos haroni me bosher, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu, edhe normal mos haroni me bo subscribe. Shijem normal si ta ndroj shtepizën, ku mu mundu ka 4 video në ditje mi u postu.